Shkupi ose Ballkani? E di, është shumë keq që asun as Almedina nuk kemi kështu go go Ballkani. Go go Shkupi, Shkupi, Shkupi. Po nëse unë do të dilë të sportisti, por të ishte duke luajtur vllaznimi, po ose bashkimi nga Kumanova që ka qenë dikur. Shihe vllaznim bashkim. Vllaznim bashkim. A të lidhemi tani me kolegët tanë që po na presin janë në Shkopë në stadiumin ku po realizohet loja momentalisht. Përshëndetje, mirëmbrëma. Përshëndetje Almedina, përshëndetje Lorik. Përshëndetje Lorik. Kush po fiton? Kush po fiton? Momentalisht jemi Baras, Shkupi dhe Ballkani janë 1-1. Shkupi e zhbllokoi ndeshjen me një gol në minutën e 19, por nuk zgjati shumë festa sepse pas 3 ose 4 minutash bëri golin dhe Ballkani, kështu që janë 1-1 momentalisht. Okay, atëherë unë do flas më shumë për ndeshjen sepse fakt baloni prej kur ka nisur ndeshja vazhdimisht ka qëndruar në telefon duke shikuar video në TikTok dhe Instagram. Nuk është as pak e vërtetë. Bëja prova për të lidhësh me RTV21-shin. Ma mori me jetë Almedina. Po, atëherë kjo ndeshje Almedina dhe Lërit është shumë e rëndësishme sepse është vendimtare, sonë të vendoset, Shkupi apo Ballkani do të vazhdojnë garat e më të tjeshme në Evropë, në grupet e Conference League. Fati deshi që ti përbalë këto dy ekipe shqiptare në Shkup, Ballkani i Suarekës, sonë të është këtu misafir për të përbalur në Shkupin e Qairit. Atmosfera është më nxehtë se 21 gradë, sepse edhe Gjebrailat, ashtu si quhet tifo grupi i Ballkanit, janë këtu, por edhe shfercerët e Shkupit, të cilët nuk po ndalojnë duke kënduar për klubet e tyre. E mira e gjithë kësaj është se nuk do të ketë humbës në këtë përballje, thoya sepse cila do ekip që do fitoj, do të shkoj më tutje dhe e mira është se të dy ekipet janë shqiptare dhe një ekip shqiptar do të na përfaqësoj në ndeshjet e Conference League në ndeshjet e grupeve. Cili është parashikimi juaj, Artan? Ti e ndjek sportin vazhdimisht. Ballkani ka shënuar skuadra misafire, skuadra e Suarekës ka shënuar gol. Mirë, gjithsesi kjo lojë nuk është vendimtare, apo jo? Gjithsesi kjo është vetëm ndeshja e parë, ndeshja kryese do të zhvillohet në Prishtinë, në stadiumin Fadil Vogri, por tregojmë pastaj në Prishtinë. Avantazhi i Ballkanit është shumë i rëndësishëm sepse të fitosh në terren misafir për thuajse gjysma e kundës është kryer. Deri tani rezultati ishte 1-1 me gollat e Adet Tunçit dhe Rahmanit, por po shohim tani nuk arritëm të shohim se cili lojtar shënoi në golin avantazh për skuadrën e Suarekës. Le ta mësoj Valonin nga telefoni në ndërkohë. Po, Valoni mund të më pa ndoshta në Live Score se kush ka shënuar, por ende nuk është. Artan, cili ishte parashikimi yt për këtë lojë? Por dorado një herë. Cili ishte parashikimi yt për këtë lojë, Artan? Po, të dhe më të drejtë në dhe tani me ndoja se Shkupi do të avancën, sepse është skuadër një kutire, është skuadër e cila ka më shumë përvoj në skenën ndërkombëtare të futbolit, por ja që përshojmë që Ballkani Suarekës është në avantazh dhe po dhe që 2-1 do të presin të shojmë dheri në fund, asgjë nuk ka përfunduar, ka dheri në fund edhe dikun 35 minuta, por edhe ndeshja kryese e cila do të zhvillohet në Prishtinë, në stadiumin Fadil Vogri. Me gjitha të, ani pse po të regon që ke pas shef me fitu Shkupi, po... Nuk po të zotë edhe njerë në rekyu. Po e kuptojmë që ke dëshirë me fitu Shkupi, po dridhët zërdi pak. Po, unë jetoj vetëm 100 metra lërgë stadiumit të Shkupit dhe jam rritur në këtë skuadrë, nuk kam lëshuar asë një ndeshje të të ndëdrejtën. Dëshira ime është e flakë që të fitoj Shkupi, por po mundohem tani të jem pak neutral për të respektuar atë kodeksin e gazetarit, por Lorik të shohë që po i varen emocionet e mija. Luriko, me njerë i varen emocionet. A mund qojmë pak nga atmosfera aty në stadium? Operatorinë mundësoj pak pamje nga atmosfera këtu në stadium. Balen Mani është operatorinë atë janë tifozët e Ballkanit. Ata janë tifozët e Ballkanit. Në këto momente kishte një rast për Shkupin për të shërbuar, por
nuk kanë arritur për të balancuar rezultatin, ishte nisi numër 88 kërve në të rast shumë në grupë, por nësa nga nga tjetër janë shkercerët e Shkupit, ka diku rreth 10.000 tifos kanë ardhur për të ndjekur këtë ndeshje, se nga vërtet kanë gjallur një interes shumë të madh, edhe nga Kosova kanë ardhur shumë tifos, kemi edhe disa fytyra të njohura këtu, sepse jemi afër zonës VIP, kemi disa trajner të futbollit si Tovër Lali, kemi edhe një ishte Ana Kabash, gjithashtu edhe komentatorët e sportit që Tleranit, Tleranit të cilët kanë ardhur për të mbështetur Ballkanin. Vlen përmendet që fillim u dominua loja nga Shkupi, deri në atë gol të parë gjithçka duke shumë e thjesht, por si duke Ballkani e mbrojti fare mirë qetësinë dhe ja ku arriti që ta përmbysë rezultatin, por ajo që farë blenë përmende tjetër është se ka edhe 20-21 minuta lojë të regu, pas taj kusë shtesa, që që ka shumë shpresa për Shkupi për të rikëtër për sërinë në lojë. Po, golin për Ballkanin dhe pas ka shënuar meriton Korenica pas një asisti thermal Krasniqit. Loriku, nuk besoj se një meritonin, po ju bëj qefi gjithsesi që ka shënuar gol Ballkani. Faleminderit shumë kolegë për këtë lidhje të drejtë për drejtë. Ballkani nuk është i Gjakovës, është i Suaretës. Jo, tregova në fillim se sikur të ishte Vllaznini, ndryshe do të ishte muhabeti. Faleminderit shumë për këtë lidhje të drejtë. Atëherë do ta lëmë të shohim në ndeshjen kryese, ndoshta sërish do të kemi lidhje të drejtë për drejtë, por nga Prishtina atje. Do të jemi më afër, ndeshja tjetër do të zhvillohet pas një jave. Do të shohim se kush do të dalë fitues në këtë ndeshje kaq të rëndësishme, sepse asnjëherë më parë as Shkupi, as Ballkani nuk kanë qenë kaq afër një kualifikimi historik në grupet e Conference League, sepse kjo ndeshje vlen 4 milion euro. Cila skuadër e fiton këtë ndeshje do të fiton 4 milion euro në konton e tyre dhe kjo sigurisht do të ndihmojë në ecurinë e klubit i cili fiton, por gjithsesi i siguron edhe 6 ekipe, 6 loje tjera në grupën e Conference League në Evropë. Ardan, kam përshtypjen që pasi përmendë 4 milion euro, tani emocionet të shkallove. Tani janë të Loriku emocionet. Të Loriku gjithsesi. Natën e mirë, kolegë. E latë pa koment Loriku. Natën e mirë, kolegë. Faleminderit shumë spatët në vojë. Ballkani kjo goditje dhe jashtë arritur të mbrojë. No, po si. Shqyrë se në një lidhje të drejtë për drejtë, dy golat na shënojnë tani. Shumë do t'ishte. Faleminderit shumë për lidhjen e drejtë për drejtë. Faleminderit shumë Artan, Valon. Shpresoj të mos na bllokojnë për copyright. Nuk kemi të drejta të transmetimit të këtij ndeshje. Por besoj se kemi rrezikuar gjithsesi. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Faleminderit për këtë lidhje të drejtë për drejtë. Që sollën atmosferën kështu nga Shkupi. Po edhe që na tregun për miliona e kështu. Pa tjetër se po, gjitha detajet, edhe se kush ka shënuar gol, të shojmë rezultatin në fund si do dalë. Po, vetëm se do të njoftojmë se fitoj Ballkani. Le të fitoj më i miri. Le të fitoj më i miri, topi është rrumbullakët ku nuk i dihet dhe këto fjalë të zakonshme. Laura vazhdon të jetë në 21 gradë, ua përkujtojmë këtu. Po, këtu është Laura, do të kemi mundësi të flasim me Laurën, po edhe ta dëgjojmë përderisa këndon për mrekulli. Po jo tashmë një herë, sepse në këtë qasë do të themi faleminderit për miqtë Ana Faris. Kështu që, me njëherë pas reklamave, Laura, bëhu gati.